kushtet për jetë nuk i kanë të lehta. Pos kësaj pjesëtarët e komuniteteve, Rom ashkali dhe Egjiptian përballen edhe me paragjykime dhe shkelje të të drejtave. Për racizmin ndaj këtyre komuniteteve në Kosovë, apo si njihet ndryshe anti-gjipsizmi, në samitin organizatës Terdezom, u prezantuan disa gjetje. Në pyetjen se nga 1 deri në 10, sa do ndiheshit rehat për situatat e caktuara, në asnjë përgjigje nuk është dhënë maksimalja 10. Pra, për shembull, kur kjo është në pyetje për të pranuar një Rom, ashkali ose egjiptian si bashkëqytetar, fqinj e të tjerë. Nga të dhënat po dalë se kosovarët pak din për historinë e këtyre minoriteteve. Këtu do të shihni se pjesa më e madhe kanë pak ose nuk kanë fare njohuri për Romët, ashkalinjët dhe egjiptianët. Megjithatë, ambasadori zviceran në Prishtinë mendon se antigjipsizmi nuk është problem vetëm i Kosovës dhe rajonit. Është fenomen që nuk ekziston vetëm në Ballkanin Perëndimor, por gjithkund, pam që komuniteti shumis nuk do ndiejë rahat t'i dërgonte fëmijët në klasën e njëjtë me pjesëtarët e këtyre komuniteteve dhe nuk po flas vetëm për Kosovë, por mendoj që është problem gjeneral. Kryeministri Albin Kurti u zotua që ekzekutivi i tij do të marrë për bazë gjetjet e këtij samiti. Në strategjinë e re për përfshirjen e komunitetit rom, ashkali dhe egjiptian, antigjipsizmi do të trajtohet gjatë hartimit të politikave në mënyrë që të rritet vetëdijësimi dhe të parandalohet diskriminimi e përjashtimi. Ky ishte sesioni i parë i samitit për antigjipsizëm, derisa i dyti do të mbahet të enjten.